Pasundeshjes vaznia Skënderbeu në voleybol për meshkuj me trajnerin vaznis Artan Kalaja. Për sot një ndeshje emocionuese për të rivalitet. Po, rivalitet, kjo është rivali jon kryesor sepse ne kena humb kort fazën e parë, po siç kam thënë edhe më përpara, faza e dytë ka qenë më e mirë pasi kena zgjidh problemet organizative. E skuadra ka ardhë më në formë, e ka ardhë nga dita ditë në rritje, nga neshja neshja në rritje. Të shti ne kena siguru, play-offin kena dy neshje kena me Korçën, një në Korçë, një në Shkodër, që po futunin të dyja, të një në katër më të mjera. Po është futur nga kjo ndeshje, ishe të mjaft mirë në setën e parë dhe të dytë? Po, voleybolli kështu është, në shohet i 10-8-6. Po kështu është loja, aja është një skuadër shumë e fortë, një skuadër që ka kenë tanë kampionatin mirë, ka shumë fitore, ne kena fitu me një skuadër të fortë. Kështu që rëndësishmë është që ne arritme të rikthehemi, të regonë në quna, të regunë në forcë, edhe në dizanë, e merituar, plotësisht e merituar. Edhe shpërmu shumë e bukur, sepse lujtme kundë një skuadrës shumë të fortë. Të shpe, mund të themi që vaznia për meshku në voleybol, por rikthehet? Po, pa tjetër, unë kam thënë qysh në fillimin e kampionatit, me gjithë se ne nuk kena pas luhatje në fazën e parë, unë kam thënë që objektivi jo në është këtu, sepse unë e di forcën e qunave. Të është i shofim të punu për ditë jena, shpresojmë që të marrim rezultatin e kërkume. Suksese për sot. Faleminderit juve.